Do të shkojmë tani në një lidhje direkte me gazetarin Tonin i Ferhati në SPAK, aty ku pak minuta më parë ka qenë deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi, e cila është thirrur për herë të dytë nga prokurorët e strukturës antikorrupsion. Të përshëndeseni. Çfarë ka deklaruar në dalje deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi dhe cila ka qenë arsyeja e paraqitjes së saj në SPAK? Përshëndetje Ledjo, në fakt kjo është era e dytë që zonja Kryemadhi paraqitet në SPAK për të dhënë shpjegime lidhur me një hetim pasuror që me sa duket ka nisur ndaj saj, por dhe familjarve të deputetes së Partisë së Lirisë. Ditën e sot me zonja Kryemadhi ka qëndruar për rreth 5 ore 30 minuta në ambientet e prokurorisë së posaçme duke ju përgjigjur pozitivisht një fletirje të firmosur nga prokurori që po heton këtë çështje, prokurori i SPAK Sotir Klapi. Zonja Kryemadhi është paraqitur rreth orës 9:45 minuta për dalë nga godina e qelë të rreth orës 15:30 minuta, ku zonja Kryemadhi ka bërë me dije se ajo është pyetur nga ana e prokurorisë së posaçme lidhur me disa gjetje në funksion të këtij hetimi, ku sipas zonjës Kryemadhi kanë ballafaquar të dhënat që kanë disponuar këtë rast, qoftë ajo, qoftë edhe agjentët e byros kombëtare të hetimit, pikërisht lidhur me këtë hetim që sipas zonjës Kryemadhi ka nisur pas një kallëzimi nga dy ushtar të Erjon Veliaj, duke ja faturuar, po themi, dhe këtë hetim pikërisht kryebashkiakut të Tiranës që sipas saj e ka kryer këtë veprim për shkak të denoncimeve që kjo ka bërë lidhur me inceneratorin. Nga ana tjetër, zonja Kryemadhi është pyetur edhe për telefonin e saj i cili vijon të bajti sekuestruar nga ana e prokurorisë së posaçme në kuadër të këtij hetimi, ku zonja Kryemadhi shprehur se nuk është as pak e shqetësuar lidhur me këtë aparat celular që SPAK i ka sekuestruar në banesën e nënës së saj, Fatime Kryemadhi, e cila gjithashtu pak muaj më parë u mor në pyetje për rreth 6 orë, po në ambientet e prokurorisë së posaçme, sipas zonjës Kryemadhi, në atë aparat celular nuk ka asgjë për të fshehur, ka vetëm gjëra të bukura, ndërkohë që zonja Kryemadhi është përgjigjur edhe pyetjeve lidhur me operacionet plastike që në fakt pretendohen në kallëzimin penal të depozituar për të në prokurorinë e posaçme, duke theksuar se ajo nuk ka kryer asnjë ndërhyrje estetike me operacion, por ka bërë vetëm disa seanca botox apo ndërhyrje të tilla që sipas saj i bëjnë jo vetëm gratë për të mirëmbajtur veten, por madje edhe burrat. Nga ana tjetër, lidhur me pyetjen nëse ajo është në të njëjtën linjë me bashkëshortin e saj apo kreun e partisë ku aderon, zotin Ilir Meta, sa i takon qasjeve që ky i fundit ka patur me SPAK, ajo shprehur se ndahet me Ilir Metën, pasi sistemi i drejtësisë nuk duhet të luftohet, prokurorët duhet të duhen lënë që të bëjnë punën e tyre, dhe sipas zonjës Kryemadhi, ajo të gjithën këto e ka një betejë politike, por jo kundër sistemit, duke u ndarë kështu nga qëndrimet e ashpra që ka patur bashkëshorti dhe kreu i partisë saj, zoti Ilir Meta, kundrejt prokurorisë posaçme dhe në mënyrë të drejtpërdrejtë nga i kreu të saj, zoti Taltin Dumani. Dhe e pyetur nëse do të paraqitet sërish në ambientet e prokurorisë posaçme, zonja Kryemadhi është shprehur që do të jetë disponueshme në kuadër të këtij hetimi që sipas saj nuk kanë asgjë çfarë të gjejnë, pasi çdo gjë është e deklaruar dhe pra zonja Kryemadhi me pak fjalë cilëson këtë një hetim apo procedim penal i cili është nisur pa emra konkret, pasi zonja Kryemadhi u kujdes të theksonte që ishte në cilësinë e personit që ka dijeni dhe jo në cilësinë e personit ndaj të cilit po zhvillohen hetime, se ky është një hetim pra i motivuar politikisht dhe duke ja faturuar, siç thash, Erjon Veliajt. Jeni të falenderoj për gjithë informacionin e përcjellën në studio.